Gjendja e gazit në Europë ka kaluar dimrin pak poshtë nivelit normal, por më mirë se sa pritej 3 muaj më parë, falmotit të butë dhe çmimeve shumë të larta që kanë maksimizuar importet dhe dekurajuar konsumin. Vendet e magazinimit në të gjithë bashkimin Europian dhe në Mbretërinë e Bashkuar mbanin rreth 294 teravat orë gaz në fillim të prillit, sipas vlerësimeve paraprake nga infrastruktura e gazit në Europë. Inventaret e gazit ishin 61 teravat orë ose rreth 0.54 devijime standarde në mesatarën e mëparshme 10 vjeçare për të njëjtën kohë të vitit. Megjithatë, situata është përmirësuar ndjeshëm që nga Krishtlindjet kushtoqet pritet të binin në 215 teravat orë deri në 1 prill, që do të shënonte 1.22 devijime standarde në mesatarën. Temperaturat kanë qenë më të ngrohta se sa normalja, veçanërisht që nga fillimi i vitit, gjë që ka frenuar konsumin e gazit dhe ka ulur presionet mbi stoqet. Gjithashtu, çmimet rekord në Europë kanë inkurajuar furnizuesit e gazit të lëngshëm natyror të mos eksportojnë në Azi, ndërkohë çmimet e larta kanë reduktuar gjithashtu konsumin nga gjeneruesit e energjisë. Shkarkimi total i inventarëve nga niveli më i lartë pas verës së vitit të kaluar në nivelin më të ulët pas dimrit të këtij viti ishte 578 teravatorë nën mesatarën për 5 vitet e fundit. Vëmendje tregu tani është kthyer në rimbushjen e magazinimit dhe akumulimin e rezervave përpara dimrit të ardhshëm. Nëse inventarët grumbullohen në përputhje me mesatarën e 10 viteve të fundit, ato pritet të arrijnë në 871 teravatorë në fillim të tetorit. Në praktik, çmimet shumë të larta të gazit do të vazhdojnë të inkurajojnë importet në nivelet maksimale dhe të ulin konsumin, që do të sillte rimbushjen e magazinave më shpejt se zakonisht.